Banorët që preken nga Unaza e Madhe e Tiranës dhe që kanë shtëpi të legalizuar do të dëmshpërblehen me çmim reference. Ky është informacioni që banorët e Laprakës, Paskuqianit dhe Kodrës së Priftit morën pas një takimi të zhvilluar me kreun e Agjencisë Shtetërore të Shpronësimit. Por ata paralajmëruan se nëse nuk jepen afate për kohën dhe vendin e strehimit, do të kundërshtojnë me forcë prishjen e ndërtesave. Projekti Unazës në pjesën veriore të saj prek në total 654 banesa. Faza e parë e prishjes së objekteve pritet të nisë brenda pak ditëve.